Sunt de timp 102-132 de salibra, cer cam le druar. Do i vler soj, ve ju më t'i blini ato, do më thonë, që ose ju pëlqen nga vlerësimi. Vlerësimi. Atër, le të nisim. Ujëm kështu. Atër, pita frohemi pak. Êshtë kërë libri parë. Ishu i fesarit. Unë kam dy enisa. Është i bukur, do më thëmë fletë për misterë, mua pëlqejnë libra për misterë. Dhe do t'ju të regoj për mbajtjen e librit të mbrapa, atërë. Jimmy, Holmesi i ri dhe miqtë e tij nisën në një udhtim drejt ishujit të fesarit me shpresën që të gjejnë se ku është fshehur preha e grabitur nga kapiten Flint, i cili kishte pas qenë më mizori i gjithë piratëve, por ata nuk e dinin se ekipazhi ani e së tyre ishte po ai i dikurshëm i Flintit. Me kryesorin nga pirati i lidh me një vëmë me një këmb John Sliver, Sliver i gjatë. Pas imbërin në ishull Jimit dhe miqve të ti, u duhet të gjejnë fesajnë e fshehurve të largoheshin për para se t'i zini piratët. Kryerëfimi Robert Louis Stevensonit, Ref Lakrumis dhe Arit mbetet historia më emocionuese me aventura që është shkuar ndonjëherë. Atëherë është ky libri. Unë mua më ai ta lexova, më duk mirë. Këtë e kam lexuar kam kohë, bëmat e estes dhe kokos, ditari estes. Është shumë i bukur. Ka gjëra shumë për të qeshur, është me humor dhe shumë gjëra të ndryshme. Unë tani do t'ju lexoj për mbajtjen e këtij libri. Atë, nëse je duke lexuar faqen e fundit të këtij libri, kjo do të thotë që tashmë ti je njohur me bëmat e estes dhe kokrës. Pra ti e di që bëmat e estes dhe kokrës është një seri librash me rrëfime nga jeta e përditshme e tre fëmijëve të vegjël, që jetojnë në shtëpi, në një shtëpi rozë. Kjo seri të ka shoqëruar ty, i dashur, vogëlush në udhëtimet e kënaqësisë leximit, ka qenë si të mësosh biçikletën. Në fillim, pedalohet me pak frikë, por kur arrin në mes të rrugës, vera të përkvel fytyrën, atë ndjen kënaqësi me siguri. Herë histori të vogla, sa për të nisur dhe më pas histori të bukra për të qeshur e për të mëshuar pedaleve drejt ngjites. Pashtë jemi njohur me etjeti, jemi njohur me ato, por janë shumë si ti. Sa ajuntur ndihem që bashkë pedaluam drejt leximit. Ju kam gjanë autoria, janë vetë të tre librat, këtu është i verbi, këj verbi është rozi dhe këj bluja, të e kam unë. Bëma të estes, që shkuar në Big Bet, e kam lituar 7 vjeç. Ishte i bukur. Hajdi, e vërtu ishte një ndër librat më të bukur, që kam lituar Joana Shpirin. Për të uaha, në kam nga mbrapa. Shkëllqimi Alpeve në një variant të përkryer e të përshtatëshëm nga Daidrë Lajke. Oh. Më bërë e dëmë shtë që fjallë, po jetës më. Shka që. Hajdi, një vajzë nga Alpet në ushtore të Zvicës, gjenë bukurin dhe urtin e fjesht në naturë, duke jetuar në një mjetis për fua se kretërsisht të mbyur me gjyshin e vetë të cuditëshëm. Hajdi ftoj një dashurit të veçan për bimet dhe kafshë që shenë në përkodra të lëndina. Po jeta sa e ndryshoi pa pikur kur e marrin për të jetuar në qytet, atje miqësohet me një vajzë të paralizuar dhe një shoqërinë. Sidoqoftë, Heidi e ndjen së tepër me mungesën e jetës së mëparshme të malit. Aventurat e saj në shtëpinë alpine dhe ato mish me ato mish qytetas do t'ju falin lotë bustyeshe do t'ju vrojnë zemrën. Nuk t'u skam pas lotë, sepse kam parë shumë herë si film në televizor. Është shumë i bukur këtë krap, ka pa që ka.
Ducin e trebuie testat face, vă știu, ni face ni figur. Opa! Kjo është libri më i bukur në jetën time që kam lexuar. Më i bukur në jetën time. Dhe mbarova që isha lexuar 45 faqe për ta mbaruar. Dhe ka jemi letra e koduar. Atër, Eva shumë e shqetësuar sepse prindet e saj rrinden vazhdimisht. Shoqes e saj Xhetit i lindi një mendim i shkëlqyer. T'ju japi një mosim të mirë prindërve. Si pas planit që mendoj, Eva duhej të zhdukej për disa orë. Në shtëpinë atyre ka një shosh të fshehur në papafingo. Oh, plani duket si kur nuk çalon që gundi, po një e papritur heu në erë. Okay. Deri tu isha kurioze që do ndodhte, sepse gjatë realizimit të planit Eva zhduket vërtet. Si është e mundur pse duhet ta bënte këtë? Edhe shokët e saj kanë mbetur pa gojë. Ata a duhet tu zbulojnë prindërve të Evës planin e tyre? Befas Eva kthehet, por diçka ka ndryshuar te vajza. Ajo është e shtu nuk i tregon asyqe se çfarë ka ndodhur vërtet. Ve qëndron me një anë. Dy shokët e saj më të mirë, Të treta shmërua një sekret të madh. Letra që duhet ka emrin edhe mbrapa shkruan. Pse nuk e lexova këtë libër kur isha më e vogël, më siguri do të më kishte ngjallur interesa për të lexuar libra me detektiv në moshë të rritur. Fantastike, një libër ndjen rrezikun, rajen e zemrës dhe misterin është shtu. I të më thonë i bukur. Shumë i bukur. Mua më pëlqejnë të librat me mistera është super shumë. Të e kam lexuar që 5 vjeç. Këtë dhe këtë që 5 vjeç. Ishin të bukur dhe këtë të dy. Krauza me princesha që ka 7 histori të ndryshme. Nga brenda është shumë. Shqis, se duhet të lëviz për të. Ka shumë figura të ndryshme me leximë. Dhe mbrapa do shkruaj diçka se gjithë librat e tjerë. Një uni me princeshën Norën, së cilës nuk e ikë lemza. Një uni me princeshën Norën, së cilës nuk e ikë lemza. Takoni ve me princesh Lilin ve ndrarojnë e saj të vogël. Në kroqar do të uni me princesh Mirën, e cila fal zotësi së saj, organizon një shfaqje të bukur në palatin mbretëror. Me këtë përmbledhje të mrekullueshme, kjo e leximit vet në një gjarje të veçantë, këto histori të dashura e zbavitse të mbushura me personazhe të këndshme dhe ilustrime plot ngjyra do t'ju bëjnë të vini buzën në gras dhe të qeshni sot e nga motë. Në këtë seri është libri që kam vënë edhe ky që lexon në prava me kafsh 7 prava ka ky, prava za me kafsh dhe ky që kam vënë. Atëherë kjo është prava za para gjumit për vajza. Kjo është i bukur, ose kam lexuar para gjumit, kam lexuar ditën. Është kështu, të pisën e ka super shumë të bukur me lule. Kështu. Edhe në fund lexon prauza për gjumit për vajza. Nuk ka gjë më të bukur. Nuk ka gjë më të bukur se të lexosh një libër prauza para gjumit. Ndaj ve në këtë libër të mrekullueshëm të shkruar postarisht për vajza, do të gjeni 7 prava të përzgjevura me kujdes dhe me dashurinë në këtë seri. Atëherë këto ka 7 prava, edhe është ky që kam unë, ky tjetër që kam, ky këtu. Ky prauza me kafsh dhe prauza para gjumit për djem. Të gjithë këto kanë 7 histori. Të katër librave, pastaj ky është film, libër i bukur. Trëndafili i parë nga Elia Zaraia Zogu. Atër shumë e trëndafila, që s'ka du me thonë.
është super i bukur. Edhe ky. Në brapa shkruan trëndafili i parë. Na ishte se çna ishte, na ishte një herë në një mbretëri të lagjë ve të bukur një kontese e vogël me flotë të arta që fliste gjuhën e trëndafilave. Qërëndesh e vogël, një ditë do të bënte një uti magjik në vendin e shqiponjave. Gjashtë princeshat misterioze do të apriste plot dashuri vajo duke ecun. Në majtë të gjithave mbi fiuin e fatit të saj të parashikuar do të rëmbente zemrën e një mbreti të vetmuar. Princesha e kësaj prave, fëmijë të dashur, është ndryshe nga të gjithë princeshat e tjera të prave. Pasi ajo ka jetuar vërtet në vendin tonë, afron një sheku më parë. Emrin e kishte Geraldina, por ishte aq e mirë dhe aq e bukur sa të gjithë e frisnin trëndafili bar. Sa shumë do ta donte këtë vend të panjohur plot traditave, kapuça të bardhë, ju ftoj ta zbuloni së bashku në pravën e jetuar të trëndafilit ton me dashurin nga Ilja. Okej, këtu do ta çojmë nga faqet e fundit. Është shumë bukur, edhe do ju tregoj dhe princeshë trëndafilin, apo se që se jemi në kjo. Okej, po e them trëndafili bardhë, do ju tregoj trëndafilin e bardhë, është kështu e malle, edhe e vogël. Në fund janë këtu ka dalë më bukur, si hirusha, në që apak. Ose më duket më mamë këtë bukur, ajdo. Ja, është këtu. Shumë bukur. Tani do t'ju tregoj të tjerë, libën tjetër. Është rëfenjat e mija të para për vajza. Është kështu, kështu ka 15 histori, e me nga mbra pa shkruan. Zbuloni 15 historit magjike me ilustrime të mrekullueshme. Bëni pjesë e një bote magjike, princeshave, zanash fantastike. Përjetoni përmes rrotyre prauzave, aventura magjike, kjo përmblevi e veçantë është një fesar për çdo vogëlushe. Ky ishte libri i fundit që unë do të tregoj, dhe tani kam për të treguar libra që pa shumë. Për, në fënja për vajza, po djemë ose për të dy loje. Më falë, është vetë ky, që të mos e kam lexuar, të ta lexoj, kur mbaroj ato me fesar. Ore, atëherë, ky besoj është vetë për çuna dhe për vajza, në që se kam lexuar, dhe besoj është për dy loje. Atëherë, kjo është për vajza, kjo sigurisht për vajza, kjo është për vajza, edhe kjo po ashtu për vajza. Letra këduar sigurisht është vetë për tjenë. Kjo është më shumë për gjyra misterioze. Sepse unë i kam qëftë të gjyrat misterioze dhe e mora. Kjo është libri im i preferuar, nuk e ndrojmë asë një tjetër. Dhe i tani në këtë mosh. U të vitëm se di. Hajdi për dy moshë. Për vajzave për tjenë. Nuk e të për vajza, nuk e të dojë për që i tjenëve. Bëma të jesë e sigurisht për vajza. Dhe i shumë i festarë që jam në faqen. Faqen e... Ho, dilo. Faqen e 12. Gjave për qumën nga pami dhe për vajza. Pitë shumë libra të bukura, unë uroj një fundjavë të bukur të që ju puf. Paqim! Besoj do të shihemi në një video tjetër së bashku. Bye! Ju lutem bëni like dhe subscribers.